Rikthehemi në program në këtë pjesë të dytë tashmë për të folur sërish për kinematografinë. Në At the Movies kemi patur shumë personazhe të cilët kanë kontribuar në një formë apo në një tjetër për kinematografinë, aktor, regjisor, producent. Dhe sot në fakt kemi një personazh të rëndësishëm, do të thoja, edhe në skenën ndërkombëtare sa i përket filmit edhe kontributit që ai ka dhënë. Albert Xhaferri, mirë se erdhe, producent kryesisht, por edhe pak me regjisur, skenar, e do besoj profesioni vetë që të marrësh pak vesh nga të gjitha, apo jo? Faleminderit njëherë për pritjen, për kënaqësinë, edhe është kënaqësi të jem këtu tek Top Radio. Okej. Kemi prezantim shumë i konciz, dhe më thënë, i afërt edhe i bukur. Prirjet e mia janë më shumë për prodhimin e filmave, mm-hmm, si producent, por duke punuar në atë drejtim duhet të kesh edhe si themi 90% të gjithë pjesëve që përbëjmë filmin. Edhe regjia është një nga ato. Shkrimi ose adaptimi i veprave për kinematografi, domethënë skenareve ose novelave, është pjesë tjetër që ne aplikojmë gjatë gjithë kohës. Po, edhe një gjë që duhet thënë është që Alberti kontributin e tij profesional prej 30 e më shumë vitesh e ka në Kanada, ku është edhe antar i Akademisë së Filmit në Kanada. Faleminderit, është korrekt. Duhet të them diçka të ta përmbush edhe këtë, mm-hmm, si pse kjo e filmit. Profesioni im primar ka qenë elektronika, edhe nga aty u ekspozova ndaj filmit në Kanada, dhe Kanadaja është një nga qendrat kryesore të prodhimit të filmit, pavarësisht që Los Angeles apo Amerika është nga ku dalin filmat, mm-hmm, por Kanadaja është prodhuesja e filmave të mëdhenj amerikan, edhe Ontario, provinca ku unë banoj, edhe Toronto natyrisht, sjellin rreth 4 miliard dollar në vit të ardhurat vetëm nga filmi. Vetëm nga filma. Wow. Dhe ne në fakt që jemi mësuar të shikojmë gjithmonë se nga ku dalin filmat, ndonjëherë kemi të vështirë ta kuptojmë se ku është vërtet ajo baza e filmit. Kam një pyetje specifike, na ndodh shumë shpesh që diskutojmë këtë pjesën gjatë xhirimit të një filmi, gjatë krijimit të një filmi, edhe në momentin që filmi publikohet, të gjitha të lavdin në thonjza e merr aktori. Dhe shpesh herë na rastis që të fokusohemi tek regjizori dhe shohim që njerëzit, audienca nuk kanë shumë ide mbi regjizorin, mbi skenaristin, mbi producentin. Për ata që na dëgjojnë, ndoshta nuk kanë shumë informacion, cili është specifikisht roli i një producenti në një film. Shiko, pjesa e parë është shumë e rëndësishme që thatë, sepse kreditin e merë aktorit, gjithë shofin aktorin, performancën, thënë, wow, shumë bukur, filmi madhë dhe gjithë shka e mrekullueshme. Producenti vjen i pari, dhe më thëmë, fillon gjithë shka, inception është nga producenti, është, si themi, si thonë shqip, themelimi gjithçkaje, domethënë ideusi, që nga ideusi, edhe nga aty kërkohen gjithë, vjen regjizori, regjizorët ne i marrim sipas natyrës filmin, nëse është komedi, ne do marrim regjizor që është i komedisë, natyrisht, nëse është action, thriller, duhet të jetë dikush tjetër që është i specifikuar për atë. Kështu që grupi, një pjesë e grupit punës ndryshon, një pjesë ajo core rri e njëjta. Domethënë personat që janë bashkëpunues në bërjen e filmit në Inception në momentet e para janë të njëjtët. Pastaj të gjithë tjerët janë persona që si thosh merren punës e hired help që e kuptoj. Verdiktin e fundit e pas ka producenti. Producenti sigurisht, edhe pse sidomos këtu është ndonjëherë më pak i njohur, po edhe në tërësi po themi është e vërtet ajo që ne aktorët edhe ata që janë në skenë sigurisht i njohim më tepër dhe mbase ju japim atribute edhe më shumë se ç'meritojnë. Albert, ku përqendrohesh më tepër në punët e tua, pra tek filmi besoj më tepër, edhe te cilët zhanre, duke pasur parasysh edhe projektet që ke bërë deri tani? Shiko, me kalimin e kohës gjërat kanë ndryshuar, Hollywoodi ka ndryshuar, kërkesat për filma kanë ndryshuar. Ato që janë që ngelen pak a shumë bazë janë filmat të cilët kanë të bëjnë flasin mbi familjen, mbi, po themi ne i quajmë më shumë Christian films, po janë filma familjar kryesisht, me mesazhe pozitive. Por gjatë rrugës kemi bërë edhe dark comedy, kemi bërë horror, një horror e kam bërë direct vetë sepse ishte natyra e punës atill. Edhe
filma, pastaj filmat serial tash, të cilët janë shumë në mod edhe janë shumë të kërkuar, ka qenë shumë intriguese për ne, duke folur me, si thua, ne fillojmë punën, fillon bisedimi mbi një film, fillon nga fundi, fillon çfarë kërkon tregu. Edhe vim deri tek dita e sotme që okay, nëse tregu kërkon këtë, atëherë ne duhet të gjejmë këto element që të prodhojmë një film që të jetë i dobishëm për tregun, edhe të jetë nga ana monetare to make sense, të jetë diçka që ja vlen. Ti përshtatesh tregut, Absolutisht. Në këto momente që flasim ende, po zhvillohet në fakt Toronto Film Festival, ku ti ishe për ca ditë atje edhe na thuaj pak çfarë po ndodh, duke pasur parasysh edhe pandeminë që i dha një rrjedh tjetër komplet kinematografisë, nuk e di çfarë vure re këtë vit ti në Toronto Film Festival. Shiko, është një eksperiencë shumë e bukur, se Toronto Film Festival është shumë e ndjekur nga aktorët kryesorë, nga regjisorët. Toronto është një, si thua, vetë si natyrë e Torontos është multikulturale dhe tërheq shumë njerëz për çdo lloj arsye. Por këtë vit ka qenë një film pak, do them pak i vakët, jo aq i ndezur sa vitet e tjera, sepse janë në grevë shkrimtarët edhe aktorët. Gjithsesi edhe kemi trajtuar disa herë, ne kemi një network që quhet Globe Network Media, edhe një TV, IP TV, në cilin ne nxjerrim programe dhe klipe të veçanta. Këtë vit kanë munguar sepse WGA, që është Writers Guild of America, janë në grevë, edhe SAG e Amerikës, SAG AFTRA, edhe gjithashtu edhe AKTRA e Kanadas janë bashkangjitur shkrimtarëve. Vlen të përmendet pse, sepse domethënë dillin që ata kanë pasur, marrveshjet që kanë pas, kanë qenë shumë të dobta dhe nuk kanë, jo të dobta, kanë qenë të vjetra, nuk vlejnë më në kohën e sotme. Në këtë moment AI, që është inteligjenca artificiale, ka arritur në pikën që edhe punën tuaj, edhe punën time, do ta rrezikoj pak shpejt, është e vërtetë. I ka kopjuar, edhe ti nuk e mundet që të kemi dikë që flet, edhe duket sigur jeni ju si prezantues, por në të vërtetë është AI që e ka marrë atë rol edhe e kryen. Edhe kjo, aktorët, shkrimtarët, edhe gjithë rrethi që nuk paguhen nga kjo, janë ngritur për të kërkuar drejtat e tyre, që është me të drejtë është me vend. Dhe sigurisht kjo ka ndikuar, besoj, edhe në ardhjën e personazheve të rëndësishme në festival, të shkrimtarëve, aktorëve, dhe padyshim që ndoshta nuk ka pasur atë shkëlqimin e viteve të kaluara. Do të thosha bojkotim, një bojkotim i komplet. Domethënë mundet që të kemi parë dy aktorë, dy ose tre të nivelit A-listers, por AB-listers, dy tre aktorë, edhe that's it. Nuk ka qenë shumë e dobët. Kam një pyetje pak në thënza alla shqiptare. Kam parë që ke bashkëpunuar dhe me shqiptar si Fatmir Doga, ke bashkëpunuar normalisht edhe me të huaj. Çfarë ndryshimi ka, ndonjë lloj diferencë kjo lloj eksperiencë bashkëpunimi me këta persona? A ka më shumë kuptim kur je me të tut? A ka më shumë kuptim kur me ta? Tuaj e bin përgjigjen, a? Jo, përgjigja, pyetja është që do më sjellësh në një, ma e ke mbyllur se thua se do që të japi përgjigje negative, po s'do ta jap negative, se i dua shqiptarët dhe i ndihmojnë gjithkohës, por dy shkolla të ndryshme, dy shkolla komplet, do thosha dita me natën. Kam bashkëpunuar me shumë regjisorë si të klikës të vjetër, por edhe të ri. Edhe shkolla shqiptare, po themi, ose shkolla pak lindore shqiptare, i ka gjërat pak më të prera, më të ngurta. Ndërsa, po them regjisorët, se edhe regjisorët amerikanë apo kanadezë, shumë herë vinë, janë këshu self-taught, që janë i kanë mësuar vetë regjin, pa në një shkollë formale, që thonë që kam një edukim formal nga një universitet, edhe janë të jashtëzakonshëm, janë shumë të suksesshëm. Për shembull, James Cameron është nga provinca Ontarios, po është, si të themi, 8 orë larg Ontarios, që nga këtu do të thosha, nga këtu do t'i bjeri, ku di unë, në Suedi, apo diku tjetër, është kaq larg nga Ontario, dhe ka bërë gjërat më të mrekullueshme. Po, absolutisht, një ndër regjisorët më të mëdhenj.
Ndoshta ka ende punë edhe për kulturën, edhe për shkollën, siç thot Alberti, por ne megjithatë e rëndësishme është po rritet edhe kinematografia shqiptare vit pas viti edhe kemi prodhime ende më të mira. Absolutisht. Tani ju ndodheni në Tiranë sepse keni një ide për një serial, edhe pse po themi projektet më të mëdha i keni në Kanada, megjithatë edhe në Shqipëri kontribuoni gjithmonë. Duke qenë se jemi edhe drejt minutave të fundit, na thoni pak idenë këtij seriali që keni ndërmend të zhvilloni këtu, për çfarë bëhet fjalë? Po tash ai working title, që është titulli që ne po punojmë, mm-hmm. është Pearl, si perla. Okej. Okay. Edhe është diçka interesante, kemi gjatë diskutimeve, siç thamë që duhet ta diskutojmë, të zgjedhim një temë të veçantë. Tema e veçantë është jeta sociale shqiptare e sotme, sepse shumë interesante, ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë, është shumë moderne. Është moderne, por është edhe, po themi, e virgjër, nuk është e ngatruar me, po themi, me stilin euro-perëndimor, apo me stilin lindor të marrëdhënieve midis njerëzve. Kështu që këto janë katër shoqe, të cilat bëjnë share ose ndajnë ato momentet e tyre personale, intime. Edhe këto janë një lloj, domethënë është një si dritare që publiku shikon nëpërmjet tregimeve të tyre, nëpërmjet këtyre flashbacks që ato kanë, tregon jetën e tyre dhe pak a shumë pasqyrojmë jetën sociale ose nivelin e jetës sociale, pak a shumë me një ndërhyrje të vogël që ku jemi edhe ku duhet jemi, me pak zbukurim, po themi të realitetit. A ka qenë specifike përzgjedhja e gjinisë femërore, katër femrave, këndin dashur të përçoni një mesazh ose? Po them po, ose është absolutisht po. Teuda që shkrimtare jon është fantastike dhe ka krijuar këto, po themi, personazhe të tilla që janë, që personifikojnë shumicën e femrës shqiptare, por nëpërmjet asaj pasqyrojmë edhe lidhjen me familjen. Mm-hmm. Cila është familja shqiptare, kush është vllai, kush është motra, cilat janë marrëdhënien me prindrit, me babain, me nënën. Sepse po themi, po të vish nga Kanada ose po ta shohësh me syrin North American të Amerikës ose të Kanadas, janë komplet marrëdhënie të tjera. Absolutisht. E ruaj mende ndoshta atë autenticitetin edhe të kësaj raportit shoqëror që kanë këtu njerëzit, adoleshentët. Absolutisht, është bukurinë, nuk është vetëm që është autentike në një farë forme dhe ngelet e ftohtë. Po. Domethënë ne jemi kulturë mediterane, po themi, e ngrohtë, ka marrëdhëniet janë akoma të ngrohta, prindrit kujdesen për fëmijën deri ende në fundit. Është e vërtetë, është e vërtetë. Albert, nuk kemi shumë kohë në dispozicion, megjithatë gjërat më të rëndësishme i tham dhe doja të thoja që ideja për serialin sapo ka nisur edhe produksioni, kështu që ne besoj ju do jeni më shpesh mbase në kohët e ardhshme në Shqipëri dhe ne besoj që do takohemi prapë për të diskutuar se si po ecën edhe çdo gjë tjetër. Edhe më në fund një film për ne vajzat. Po, jemi shumë të lumtur si audiencë. So, nesër data 16/17 jemi tek Artet, edhe audicioni bëhet tek Artet, edhe ja një javë mbas asaj do të jetë përzgjedhja dhe edhe ftesa e dytë të fituesve. Po, mendoj njëherë. Në tjetër kohë do kemi regjisorin Mark Foran që ja vlen ta përmendim, që vjen nga Kanadaja, do vi nga Toronto, edhe ka shpreh dëshirën që të vijë edhe më përpara, sepse duke par Ksamili, Saranda, Tirana, oh my god. Maldive dhe Shqipëri. Me ato ja jemi grepi njerëz. Oh my god. Thot vetëm të vi edhe më përpara, nuk pyes për pagesën, vetëm urojmë që të mos zgënjehet. Shpresoj. Albert, shumë faleminderit dhe kënaqësi që ishit. Urojmë sa më shumë sukses edhe shpresoj të keni punë të mirë. Ju falenderoj dhe ju ftoj të dyve se jeni simpatikë. Faleminderit. Ja do ta mendojmë. Përshëndesim edhe kthehemi pas pak për të përshëndetur me ju.